Me pa pranu di që i diplomate. Po, kjo, nuk ko diplomate, rrenë se e keqë, onë. Ani, më regullë është. Ti, ma, bre, ma, ishte. Pa, e ki shok, po, me drejt e keni. Që ka vërkarmë kjo shok? E ki shok? Se ka digju? E ki shok? Si mi të nuk ka digju, ka drejta. Qa po të interesan të qa ko? Se, ja që shë qatë pytje. Po, të kjo, që shkjo, me në pullumë. Ba, ha, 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 Edhe mund të rrancë. Shumë ilje, vallë. Shumë ku ku vajxhen o zot. Edhe mund të pëlqej pyetja Blerando. Super u kom pyetja. Po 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 po. Po po. Se publika janë torra. Po fliste Lombardi, unë se dëgjova Lombardi. U zot runa na farxhen. Në këtë moment i po unë thash shqyr zoti që nuk fola. Vallë fort fort më mamush më nga njëra. Edhe nuk fola. Po më zot më dëzu tash ti. Edhe orë valla. Në rregull, shumë më dëzu. Po ne shumë ti komponisë më dëzu. Shumë kë. He, po, Edon, ja, am thove ti, ma herë të më thove që unë e ty të vesën... Për sot, për sot thash, ka dalë fëtyra. Po, anë e të në rrejve, po lëmë të foli... Se më në uftë më në që kejtë dhe keqë, a mos të dalë, smujte, a mos smujte, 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 sot po, darë po, darë, kjo ka zumë darë që ka tjetër, ti jo. Mësë bërtet, mësë bërtet, se ti jo, se, po më do më më gjithë, po foli për sot, o po foli për sot, o po foli për fshisa, o foli për lisa. A, që to më ki po bajat me qëtë fjallë, mo. Jo, a më po foli për sot, për darë, kësë po foli jone. Se po në rëgjëm, se po në zhjësh. Se po një nati, se të më kapë t'ikon tjetër. Jo, jo, të më kapë t'ikon tjetër, a po stalë në. Se ty nuk e ci besire që t'ashtë të te. O qove, edhe të rdinati. Do me thënë si qdeshe ti te ci biseda. Plas, edhe plas. Se le mua bedin të... Edhe plas, faleminderit, të në sakë shto. Ja, ja, pëse si ja bone, kështu si ku ja ke babo atërë... Po, me gisht. Kështu ja bëjshë. Po. Ej, kështu jënë. Me gisht, ki marrë me ashtë i gojë, senet. Po, si me rakë me ashtë i gojë, ki. Ta të e përdo më kapa? Jo, po që të dhe. Ki me rakë me ashtë i gojë, senet tjerve. Hajt në argument, hajt në dishka matri, dishka matri. Po, dhe të ki me rakë me ashtë i djeve në gojë, zban, a kjo nuk banë, shka o kjo, shka o kjo me boni fërë, shka o kjo. Po, do me, më stavon. A po do me dalë në prajmë tash për që tonë që dhe? Jo, prajmë, nuk dalë, unë më shtetim në gojë, së në hapë vetë. Ka të shumë arogonë, së olim bërë. Arogonë, sa për arogonë si e profesori, më së gojë. Gojë shtetim e të gojë tjetër, jo mu më ashtin gojë. Sa për arogonë si e ki, dy doktor titlë i ki. A më nuk të eci pesira, që shtasht të ardinati dhe qove, edhe ka me të ardinati se... E, a fu që fa befa si dhe kina me bos njesër, Allah ili se këta... Njesër? Po. Unë besoj se me fort ka me fitu. Shola vjen MC Kresha. E tregon vetën. E tregon vetën? A, po, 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 e ke tregu te, e ke tregu te, valla, ma shumë. Nuk din të digjojnë aq shumë, edhe imaginon e një darë ku thanë... A, po, kujtonë se po blika ka harru shak i bati. Duhet të flasim për rukëtimin tonë, harru rukëtimin tonë, ku dhe Lombardin a harrun, me së kishë e rukëtimin. Pa, jo harrun, pa, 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 jo harrun. Ne u tregun si kasë, veri, po nuk kam plemë, nuk kam... Që dhe në qilë me kezë, ma qilë. Ju dhe në qilë. Ja, nxera ti ke vetë kërë. Ti që vëzhe muaj, ti që vetën, ti a... Ti o qove se s'ki respekt, që po të respekt që këne të ullë, po o qove s'ki respekt. A ka dhërë ti respekt? Po, për juve po. Nuk ishte respekt për juve, jam e sigur që po. Këtu jam e sigur, për juve nuk ishte. Për tash të regoni pak respekt për të full njëri. Unë për një mrena, shkoj për mas, shkoj për mas. Shkoj për mas, hajde për mas. Shkoj për mas, që? A su maluni kime. A, ta shpër i notë i sqoqë, e di që të tash? Jo, po, mu, ja, ma si tash të për mas i sqoqë. Entertainment, që kjo është entertainment për mu. Ti s'kishe nejt asë një minut që të menive. S'kishe nejt asë një minut, po, ma si tash të për mas i rrën me t'kajs. Unë e mendoj, shukë jam majnë gushti, ma kohë i noti, se unë e kom postë të live, që ka ndosë të. E aje ka këshu në ekran.